Të premten, disa nga mbikalimet kufitare mes Kosovës dhe Serbisë u bllokuan nga pjesa e serbe. Ky bllokim i kufive erdhi si shenjë revolte ndaj politikave të qeverisë Kosovës në raport me veriun e vendit, siç edhe than protestuesit. Lidhur me këtë ngjarje reagoi dhe ministri e punëve të jashtme të Kosovës, Donika Gërvalla, e cila kërkoi që shteti gjerman të mbështesë lëvizjen e lirë pavarësisht marrëveshjes së litiumit, siç tha ajo, për të cilin javë më parë u dakorduan kancelari gjerman Olaf Scholz dhe presidenti serb Aleksandar Vučić. Vučić po vazhdon të tradhtoj Gjermaninë dhe Bashkimin Evropian, duke folur se ka për objektiv Unionin Evropian, ndërsa përshkallëzon situatën më tej në Kosovë, ka deklaruar Gërvalla. Por kjo nuk është hera e parë që krye diplomatia kosovare kritikon shtetin gjerman në raport me marrëveshjen që Berlini zyrtar lidhi me Beogradin për burimet e litiumit. Pak ditë para vizitës së Scholz në Serbi, pikërisht për çështjen e litiumit, Gërvalla tha se kjo vizitë do të ishte gabimi i radhës që Gjermania do të bënte pas asaj me Rusin, e cila kishte lidhur marrëveshje për gazin rus, duke mos llogaritur fare tendencat hegemoniste të Kremlinit zyrtar ndaj fqinjve vetë ti. Gërvalla ndërsa potencoi se Serbia nuk ka as parafërsisht burimet e litiumit të cilat si pasaj do të shpëtonin Gjermaninë apo Bashkimin Evropian nga disa ngushtica rreth burimeve të litiumit, vlerësoi se me një vizit të tillë Berlini zyrtar mund të dërgoj një mesaj të gabuar, duke inkurajuar Serbin që të sulmoj fqinjit e saj, përfshirë dhe Kosovën.